Deputetja e grupit parlamentar demokrat, zonja Rudina Hajdari, është bashkuar me ne para se të bashkohet tryezës së reformës. Mirë se vini. Mirëmëngjes, dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni sot këtu. Keni një takim tjetër të rëndësishëm ditën e sotme, jeni pjesë e kësaj tryeze për Reformën Zgjedhore, e cila ka bërë bujën dhe zhurmën e muajve të fundit, meqense një produkt nga reforma pritet prej kohësh. Megjithatë, unë dua t'ju pyes fillimisht për propozimet ambicioze dhe të mëdha me cilat ka ardhur takim pas takimi Partia Demokratike, tashmë opozitë jashtë parlamentit. Si ju kanë tingëlluar ato? Të fundit janë 3 paketa që thonë se presupozohet të ndajnë politikën nga krimi. Për ju si janë këto propozime? Problematika që shtron PD-ja dhe shumë të tjerë që shqetësohen, sidomos në mënyrën proceset zgjedhore që kanë ndodhur në Shqipëri dhe gjitha krizat pothuajse politike janë të lidhura ngushtë nga mënyra se si janë proceset zgjedhore dhe kjo do e mos ka të bëjë dhe me krimin zgjedhor dhe patjetër që ne duhet ta ndajmë krimin nga procesi zgjedhjeve dhe propozimet e PD-s në disa raste ndoshta kanë qenë të ashpra, mund themi, por disa prej tyre patjetër që do implementohen dhe prandaj kemi këtë tryezë. Dhe e rëndësishme është që tryeza i ka ulur të gjitha palët dhe s'duhet të humbim kohë. Krimet zgjedhore janë realitet në Shqipëri dhe duhet që ne t'i luftojmë ato në zgjedhjet e ardhshme, por jo vetëm, pra të kenë të gjitha propozimet që do vinë dhe do aplikohen në kodin zgjedhor, të kenë një lloj afatgjatësie që mos të ndodhin thjesht në realitetin e sotëm, por të kenë një jetëgjatësi që të shkojnë përtej kësaj, pra të shkojnë dhe të kemi një qëndrueshmëri në mënyrën si ne i bëjmë zgjedhjet sot në Shqipëri. Pra ndaj them se pas një konsultimi të gjerë që është bërë jo vetëm me palët që janë ulur në tryezë, por edhe me prokurorinë e përgjithshëm, pra me gjitha instancat që ndikon pra procesin zgjedhor dhe që do përfshihen, që ndoshta do t'i shtohet dhe roli tyre në gjatë procesit zgjedhore, si para zgjedhjeve dhe gjatë zgjedhjeve, procesit zgjedhor, ne do i shikojmë të gjitha këto mundësi dhe në këtë mënyrë do shikojmë se si mund ta ndryshojmë dhe ta përmirësojmë pra klimën e sotme që ka të bëjë me zgjedhjet. Në ditën e zgjedhjeve, por edhe para ditës së zgjedhjeve, se mos harrojmë se mënyrën se si sot vidhen votat nuk ndodhin pikërisht vetëm thjesht në ditën e zgjedhjeve. Pra do duhet një monitorim rigoros para zgjedhor. Patjetër. Zonja Hajdari, duket sikur në total ka një lloj dakordësie në parim mes palëve dhe gjërat po shkojnë në diskutime sipër. Nëse flasim për propozimet e ndarjes së politikës nga krimi, unë me sa di ju keni një propozim tuaj në këtë drejtim. Ne kemi disa propozime sepse, për shembull, ndryshimi i sistemit për ne ka të bëjë pikërisht për të luftuar krimin zgjedhor. Pse do thoni ju? Sepse hiq baraktarët nga disa zona lokale. Pra, sistemi kombëtar proporcional me listat e hapura, mendojmë thellësisht që mund ta trajtojë këtë problem sepse hiq pikërisht ta personat të cilët zgjidhen sepse kanë një kohë të gjatë në atë zonë dhe kanë ndikim pra në atë zonë, duke qenë se këta janë lojtarë të fortë, qoftë nga mënyrën se si janë të lidhur me atë zonë apo edhe me pushtetin dhe mendoj se duke patur një listë kombëtare të hapur e para këta persona nuk do ta kenë mundësinë që të zgjidhen pikërisht në atë zonë sepse duhet të luftojnë në të gjithë Shqipërinë. Por kjo është një nga temat që mund të trajtoj ky sistem proporcional kombëtar me listat e hapura. Listat e hapura po ashtu zbatojnë dhe është e zgjedhin e çojnë kandidaturën e deputetëve më afër zgjedhësve. Pra kemi një zgjedhje më të drejtë për drejtë dhe mendoj se kjo ndihmon pikërisht në zhvillimin e demokracisë në vend që ne të kemi një demokraci më përfaqësuese dhe më funksionale. Kështu që krimi zgjedhor mund të luftohet në disa aspekte, nuk mund të luftohet vetëm në një aspekt. Pra ka një proces që është para zgjedhor, gjatë ditës së zgjedhjeve, po ashtu ka edhe një mënyrë se si financohen sot partitë. Dhe kjo është një aspekt tjetër që mund të luftohet krimi zgjedhor në mënyrë që ne të ndajmë krimin pra nga zgjedhjet. Pra shumë nga krizat në vend lidhen ngushtë nga mënyra se sot zhvillohen zgjedhjet dhe ky problem, kjo reformë zgjedhore prandaj është tepër e rëndësishme dhe ne duhet ta përfundojmë. Zonja Hajdari, ju u kthyet në sinonim të kushtëzimit me sistemin zgjedhor. Kjo do thotë se nuk keni hequr ende dorë nga kjo pikë dhe unë mendoj se në disa prej deklaratave tuaja ju i keni dhënë shumë vëmendje faktit që kjo tavolinë edhe me opozitën jashtëparlamentare të rikthyer ka një element të mirë që nuk ka përjashtuar nga diskutimi asnjë pikë madje as sistemin. Ju i qëndroni zotimeve tuaja? Patjetër, i qëndroj dhe ne jo më pak se
jo më larg se dje, unë kam për propozimet bashkë me një grup pra ekspertë dhe me një grup me deputet, por dhe jashtë punoj dhe me shoqërinë civile mbi këtë temë dhe me ta kemi përpunuar pra gjitha propozimet që kanë ardhur pranë Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe këto tani janë në duart e të gjithë anëtarëve të Këshillit Politik, pra edhe të ekspertëve, por edhe të palëve politike. Kështu që brenda fatit të datës 10 mars ne do kemi një propozim mbi këto të propozime që kanë ardhur dhe sigurisht do bijem dakord se si do e çojmë përpara pra ndryshimin e sistemit, sepse të gjitha palët kanë rënë dakord që kjo do bëhet pjesa e agjendës dhe çdo palë ka rolin ka një rol të rëndësishëm në këtë tryezë dhe sidomos kur bëhet fjalë për ta çuar në kuvend. Patjetër që drejta ime e vetos është një drejtë e fort dhe normalisht do varet shumë se sa do jenë të hapur mbi ato propozime që unë do është pra diskutim e fort dhe kushtëzuese, shpesh i keni lënë pezull edhe këto tryeza për shkak të vendimarrjes edhe vetos tuaj. Por pyetja ime, më tha do të dakordsohemi, a do të arrini të dakordsoheni sepse edhe ju vetë 15 marsin e keni quajtur një datë shumë ambicioze, ndoshta të shpejt për kaq shumë pika për të diskutuar. A ka një lloj mënyre për t'ju imponuar sepse më tingëlloni sikur ndonjëherë jeni mes dy zjarresh, keni opozitën jashtë parlamentare, keni mazhorancën dhe jeni ju në mes si kushtëzuese, sidomos për sistemin? Atëherë, nuk mendoj se unë jam kushtëzuese në kuptimin që do ta ndaloja procesin zgjedhor. Absolutisht fare, sepse procesi zgjedhor, reforma zgjedhore është tepër e rëndësishme. Jo për ta ndaluar, për të këmbgulur për sistemin. Patjetër që çdo palë do luaj rolin në atë tryezë duke sjellur propozime dhe unë do mirëpres çdo propozim të PD-s dhe çdo palë do shikoj se kush do jetë vija e mesme në këto propozime. Nuk mund të jemi që pra kjo tryezë të thjesht të plotësoj kërkesat e PD-s dhe mos plotësoj kërkesat e opozitës parlamentare dhe të shoqërisë civile që do listat e hapura apo ndryshim të sistemit. Pra nuk mund të thjesht të jemi një tryezë njëanshme që thjesht i përgjigjet disa palëve politike apo i përgjigjet vetëm opozitës jashtë parlamentare. Pra duhet jetë një tryezë nuk mund të jeni një palë pa përfillshme ashtu siç shpesh u quan opozita jashtë parlamentit. Unë kam propozimet e mia që ka të bëjë lidhen ngushtë me opozitën parlamentare dhe me kërkesat e tjera që kanë ardhur nga shoqëria civile, kështu që patjetër që ata duhet ta marrin parasysh, për ndryshe nuk jemi duke luajtur një lojë të fair game që mund të quhet ndryshme, sepse patjetër që edhe un kam rolin dhe duhet që të përfillet kjo kërkesë. Ky fair game do të arrijë të përfundojë me konkluzione në 15 mars? E gjitha varet e vullneti, patjetër, edhe nëse ne vërtet duam që të kemi një reformë zgjedhore e cila mos të pengojë më qoftë edhe integrimin e Shqipërisë, që duhet patjetër që duket sikur shanset janë reale në muajt në vijim për hapjen e negociatave, ne duhet të punojmë fort edhe kjo varet pikërisht vetëm nga vullneti i palëve politike. Nuk mund të vim në atë tryezë duke menduar se çdo gjë që ne do kërkojmë do na plotësohet. Absolutisht fare, mendoj se çdo palë ka të drejtën që të hedhë propozimet, por nga ana tjetër duhet të jetë e vetëdijshme që nuk mund të plotësohen të gjitha propozime dhe unë jam e vetëdijshme për këtë gjë. Ndoshta disa nga propozimet nuk mund të arrihen sot, por disa nga propozimet duhet të merren parasysh dhe të aplikohen në zgjedhjet e ardhshme. Dhe mendoj se nëse ne do e gjejmë pikërisht këtë konsensus, të vullnet për integrimin e Shqipërisë, për një reformë zgjedhore që është tej zgjatur dhe nuk ka përfunduar dhe që ka zhvilluar dhe ka cënuar integritetin, zhvillimin e Shqipërisë, qoftë edhe në ecurinë e integrimit që thash, por edhe në qëndrueshmërinë politike që kriza që ka prodhuar, që janë të lidhura fort ngushtë me zgjedhjet në Shqipëri. Pra ne duhet të japim një herë mirë një zgjidhje këtij problemi dhe reforma zgjedhore që ka një mbikëqyrje shumë të fortë ndërkombëtare për momentin duhet që të tregojmë një herë mirë që ne jemi të zotët e vetes dhe ta përfundojmë këtë reformë zgjedhore duke i dhënë shansin dhe shqiptarëve që të kemi një parlament, një përfaqësim të denj, por edhe të largohemi pra nga ky tranzicioni i tej zgjatur që ne akoma nuk kemi në gjendje të zhvillojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zotja Hajdari, një pretendim i ngritur për cilin do doja dhe opinionin tuaj është se në një mënyrë ndoshta po shfrytëzohen gërçet e krijuara në reformën në drejtësi për të dëmtuar procesin e reformës zgjedhore. A qëndron në ndonjë element kjo akuzë? Unë në fakt i kam ndjekur propozimet e fundit të Partisë Demokratike që të kanë bëjnë lidhen fort me mënyrën se si do ankimohen pra krimet zgjedhore. Është pika ku nuk keni rënë dakord ende?
nuk kemi rënë në dakord ende dhe nuk dua ta paragjykoj të gjithë procesin sepse mendoj se dhe aty mund të gjendet një zgjidhje. Pikërisht prandaj janë dhe ekspertët sot do merren pikërisht për të na dhënë një zgjidhje, por reforma në drejtësi nuk duhet të cënohet në asnjë moment dhe nëse ky propozim ka synim këtë gjë, mendoj se opozita jashtëparlamentare apo PD-ja apo kushdo tjetër që mundohet të cënojë këtë reformë duhet të tiri larg. Më thatë vazhdimisht se është çështje vullneti, edhe 15 marsi dhe jo vetëm, por edhe produkti i kësaj reforme. Mi quajtë disa nga propozimet e Partisë Demokratike ndoshta edhe të ashpra, për më tepër le t'i quajmë kërkesa të mëdha nga ana e tyre. A besoni se një ndër to është edhe kërkesa për qeverinë kujdestare, që me sa duket menjëherë është refuzuar nga majoranca, e cila është pjesë e kësaj tryeze? Mendoj se në këtë tryezë në fakt nuk mund të bie dakord për një qeveri tranzitore apo një qeveri kujdestare. Është jashtë kompetencës të kësaj tryeze dhe në metodologjinë që kemi rënë dakord nuk është pjesë e kësaj tryeze dhe prandaj nuk mund të vendoset në këtë tryezë. I takon një nivelit tjetër politik për të rënë dakord mbi këtë gjë. Prandaj ne kemi hequr nga tryeza, por jo se është një gjë që e ka bërë kërkesë PD-ja. Dua të them që propozimet e PD-s deri më sot janë propozime të cilat kanë ardhur në mënyrën se si kanë ardhur ndonjëherë dhe me vonesë apo sidoqoftë që të jetë, rëndësi ka që janë aty dhe ne jemi prapë të ulur në tryezë, por duhet patjetër që mos të gjejmë një alibi për ta prishur. Të qëndrojmë për pak të alibit, mos do t'jetë kjo kërkesë për qeverinë kujdestare dhe zgjedhjet e parakoshme një prag të cilin Reforma Zgjedhore nuk do të arrijë ta kapërcej? Mendoj se ne duhet patjetër që mos, prandaj jam e kujdesshme edhe në mënyrën se si flas për ndryshimin e sistemit. Nuk duhet të kushtozojmë një mënyrë që të hedhin në erë të gjithë reformën zgjedhore. Duhet që të kemi vullnetin që të gjejmë një konsensus dhe të gjejmë një pikë të përbashkët me gjitha palët. Duhet patjetër që të jemi dakord që kjo reformë zgjedhore nuk mund të jetë në perfekcion, pra që të arrihet çdo gjë në këtë tryezë. Pra duhet të lëshojmë pak nga vetja jonë në mirë të vendit. Prandaj dhe duhet të jemi të kujdesshëm në mënyrën se si i bëjmë kërkesat dhe sa ekstremisti jemi në këto kërkesa që bëjmë në atë tryezë. Hajdari, me tone kompromisi dhe dakordance po flisni për reformën zgjedhore, megjithatë unë dua të dal pak nga reforma dhe të shkoj në parlament. Ju kam parë kurajoze në foltorën e parlamentit, me akuza drejt për drejta për kryeministrin e vendit, dikur morët guzime dhe thatë se një mandat kushtonte 1 milion euro, që kryeministri dukej sikur jetonte në një planet tjetër, ai ishte përgjegjës për situatën aktuale, e bët sepse kishit nevojë për protagonizmin e momentit, për disa kredite politike, apo e bët vërtet sepse e ndjeni që ky është misioni juaj sot aty? E bëj sepse njerëzit duhet jenë në dieni se çfarë ndodh sot në politikën shqiptare dhe unë e ndjej që kur takoj njerëz të thjeshtë ata e kuptojnë se si një grup i vogël njerëzish notojnë në lukse të ndryshme dhe ata pikërisht janë duke u varfëruar dhe nuk shtyjnë dot muajin dhe nuk plotësojnë dot gjërat më minimale të jetesës dhe për këtë mua më vjen keq dhe dua që ta qerr këtë maskë pra të fasadës që ndodh ditë për ditë qoftë në qytetin e Tiranës që duket shumë ndryshe nga qytetet e tjera në Shqipëri dhe nuk duhet të ndodhi në këtë lloj mënyre dhe roli im në politikën shqiptare është pikërisht për të treguar të vërtetën dhe për të thënë që ne nuk mund të vazhdojmë kështu, pra me këtë lloj klasë politike që vazhdon të sillet në të njëjtën mënyrë dhe pretendon se do ndryshojë diçka. Dhe faktikisht asgjë nuk ndryshon si nga qeveria por edhe nga oponenca që ka, sepse sillen në të njëjtën mënyrë dhe nuk bëhet absolutisht asnjë lloj ndryshimi në këtë vend. Nëse keni mirëbesimin e qytetarëve për cilët i prezantoni me zë në atë parlament, a keni kredibilitetin e kolegëve kur flisni? Patjetër mendoj se paktën unë jam munduar që të shërbej sa më shumë në fuqitë që kam që më jepen sot, pra duke përdorur të gjithë mundësitë që kam, jam munduar që të përfaqësoj po ashtu dhe kolegët e mi që më kanë mbështetur pra brenda parlamentit, por dhe të përfaqësoj njerëzit, pra të përfaqësoj ato njerëz që vërtet duan një ndryshim rrënjësor në Shqipëri dhe duan një ndryshim të klasës politike në Shqipëri. Dhe mendoj se patjetër që mund të ketë dhe paragjykime dhe kjo është një gjë që unë jam munduar që të punoj me veten çdo ditë më shumë dhe mendoj se këtë unë do ta bëj, por ajo që nuk ndryshon asnjëherë është klasa politike e sotme që ka 29 vite që zvarit të vend dhe nuk i jep ato që meriton, pikërisht integrimin të ecim përpara në integrimin e Shqipërisë në BE, pra të kemi ato që ne kemi kërkuar gjithmonë të jemi pjesë e familjes europiane. Do duhen kontribute graduale, unë ju uroj suksese edhe në tryezën e sotme dhe faleminderit që erdhët. Faleminderit dhe ju për ftesën.